aq sa ne si akterë të shoqërisë civile po synojmë që të ngrisim temën, çështjen e kauzën e Trepçës, është duke rikujtu që Trepçë Mitrovica nuk është vetëm ura e Ibrit, po Mitrovica është Trepça, Mitrovica është nëntoka, Mitrovica është edhe potencialisht edhe ardhmja e zhvillimit ekonomik Kosovës në përmasa më gjera, ngase vlera e pasurisë nëntokësore i tejkalon shumë përmasat parashikimeve që edhe gjeologët i kanë, ngase shpesh herë. 2000 miliard, e po është një fakt fundit, që është përmend një studim i fundit për vlerën e Trepçës, vlerën monetare. Po ka të tillë që thonë edhe 2 trilion, ka të tillë, edhe ekspert huj që kanë thonë, flasim për triliona, po flasim edhe për xehet edhe ndoshta edhe të nëntokës me thëngjille, me tjera, po sido qoftë është një pasuri e madhe nën tokë, edhe në anën tjetër kemi të bëjmë me një shoqëri që jeton në kushte të mjerueshme ose në një kushte shumë jo të favorshme për jetë përmbi këtë pasuri, që është një paradoks i madh.